lënë e njëjta situatë, nuk voton kvorumi i duhur. Kjo është fraza që më së shumti u përdor në pjesën e parë të seancës të hetën nga nën kryetari i kuvendit Xhavet Haliti. Krejt kjo ndodhi për shkak se deputetët opozitar anëse ishin të pranishëm në sallën plenare, nuk e morën mundin të votojnë për një varg projekt ligjësh që ishin në mesin e 47 pikave në rendite. Arsyet për këtë i dha deputeti i LDK-s Armen Zemaj. Ne edhe kemi marrë pjesë në votime kur ne konsiderojmë që është interes i qytetarëve të Republikës së Kosovës, po jo në ato ligje ku shfaqen interesat të klientelës. Por ky e të tjerë kolegë nga opozita nuk vepruan njëjtë edhe në rastin kur në votim u hodh projekt ligji për statusin e punëtorëve të Arsimit Shqip të Republikës së Kosovës të vitit 1990-99. I njëjti u miratua me 71 vota. Derisa për kalimin e tij pati veçurime gjatë shqyrtimit të dytë të projekt ligjit për dhënien në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së palueshme të komunës, u zhvillua debat ndërmjet ligjvendësve pozitë e opozitë. Ju po i ndalni investitorët për me ardhmë komuna. Pra, a është interes ky apo nuk është? A është ligj me interes veçantë apo nuk është? E fajn për mungesë e investimeve në për komuna, si pas shefit të grupit parlamentar të vetëvendosjes, Gleu Konjufca, e ka dikush tjetër e jo deputetet. Varet prej mënyrës të qeverisjes aty edhe aftësive të njerëzve për me të kryetarëve të komunave dhe ekipeve të tyre për me mbledh donacione dhe për me hapë rrugë për investime. Ky debat ndërmjet tyre, dështimi i përzgjedhjes së anëtarëve për një varg bordësh e dërgoi kuvendin në pauzë, në mungesë të votave të pamjaftueshme që kandidatet e propozuar për këto poste nuk arritën t'i marrin.